ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. أصدقين كتلوتم يدتو تكركين ديم فاليا دمشير أصدقين كتلوتم فالندرين فالندرين مضايا shejtanin armikun e tyre, duke ja prerë shpresën dhe duke ja prish dëshirat jashtore që kanë ndaj njerëzve, dhe kjo momentin kur agjerimin e bëri fortësi mbrojtëse për rrugën e tij dashur. Në momentin kur agjerimin e bëri, mburoi për rrugën e tij të dashur nga të gjithë kurtët dhe nga të gjithë intrigat dhe dëshirat jashtore të shejtanit që kanë ndaj tyre. Me të hapin dyert e xhenetit, i ngushtoi rrugët e epshit të pasionin cilat janë mjeti i shejtanit për të dëmtuar në zemrat dhe shpirtrat dhe njerëzimin, dhe i tha robërve të tij, lidhuni fort pastë adhurimin që zemrat e shpirtrat tuaj të gjejnë qetësi e lumturi. Eshhedu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Dëshmoj se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu xhalla xjalaluhu, askush tjetër nuk mund të jetë Zot përveç ti, me drejt i vetëm krijimin e tij, i vetëm në emrat dhe cilësitë dhe atributet e tij, i vetëm në adhurimin e tij Allahu xhalla xjalaluhu. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Sikur se dëshmoj se i dashuri ynë Muhammedi alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu xhalla xjalaluhu, e dërgoi Zoti mëshirë përpara njerëzimit. Ai që lexon me vëmendje Kur'anin famlar do të shohë se shumë bukur në çdo ajë, në çdo verset i madh i Zot ka qëndisur në mënyrën më të mrekullueshme mëshirën, butësinë dhe dashurinë e tij për krijesat. Ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, o ju që keni besuar, ju që i thoni vetes besimtar që ju ngriti Allahu xhalla xjalaluhu kaq shumë, dhe ju thirr juve me një prej emrave të tij, ju o besimtar mu'minin, ju është bërë juve obligim agjerimi. Sa bukur e thotë Zoti në këtë ajet, në qofë se do të meditosh dhe do të shohësh me ullësi, me vëmendje. Sa bukur thotë ju është bërë juve obligim agjerimi, me gjithë të gjithë ne e dimë se kush e bërë obligim agjerimi. I madhi Zot, por se nuk e thotë drejt për drejti, duke qenë se ky adhurim është i vështirë. Me të gjithë mira, me të gjithë bekatitë dhe me të gjithë mirësitë që ai ka, që janë pafund prej mirësive të papërmbrueshme të cilat i kemi përmendur edhe në hutmen e kaluara, vëllezër të nderuar, megjithatë duke qenë se është një adhurim i vështirë, ka nevojë për sakrificë, ka nevojë për durim të sinqertë dhe për durim këmbëngulës, ka nevojë për përkushtim dhe për dashuri të madhe për Allahun xhalla xjalaluhu. Sa ai i cili nuk beson Allahun dhe nuk ka dashuri për Allahun, për çfarë mund ta bëj agjërimin tjetër përveç se për të mallin Zot? Prandaj Allahu xhalla xjalaluhu, duke pa vështirësinë në morë në formë butësi ndaj krijesave të tij, nuk e shprehu drejt për drejti që Allahu ju aplikoi ju agjërimin, siç e than ajetin e Mëshirës shumë qartë: ketebe rabbukum ala nafsi rahma. Në momentet ku janë ajetet e Mëshirës i madhi Zot dhe i qartë, sepse ai është Zoti i Mëshirës, edhe ka shkruar që ditën që krijoi krijesat ose përpara se krijoi krijesat, se Mëshira ime ja kalon zemrimit edhe ndrimit tim. Prandaj thotë qartë
Agjërimi të ndërruar besimtar është 1:4 e fesë. Profeti alayhi salatu wassalam shumë bukur e thotë: "As-sabru nisfu as-sabr, was-sabru nisfu al-iman", hadithin tjetër. Agjërimi është gjysma e gjithë durimit. Pra nëse ka durimi një mas, gjysma e të gjithë kësaj mase quhet agjërim. Përfshin gjysmën e të gjithë durimit, ndërsa të gjithë durimet e tjera bëjnë pjesë të gjysma tjetër. E ndërsa durimi është gjysma e të gjithë besimit. Prandaj takon që agjërimi me qenë 1:4 e fesë, me qenë një nga obligimet më të mëdha dhe pjesë e pazëvendësueshme në këtë fe të madhe ai i cili e ka agjërimin, ka lënë një poshtëllim shumë të madh me Islamin e tij dhe në besimin e tij. E cilësoi Allahu xhelle xhelalu agjërimin si të vetë, edhe e veçoi nga të gjitha durimet e tjera, megjithëse durimet janë vetëm për Allahun, nuk mund bëhen durimet për askënd tjetër përveç tij. Megjithatë Allahu xhelle xhelalu, sikurse e gjithë toka është për Allahun, sikurse të gjithë çka ka mbi sipërfaqen e tokës është Allahu xhelle xhelalu, por sa i veçoi për xhamia, tha janë bujutullah, janë shtëpitë e Allahut. Pse banesat e tjera nuk i përkasin Allahu xhelle xhelalu, por deshi ta veçoi pra këtë vend që është xhamia e Allahut dhe çdo xhami tjetër, duke specifikuar atë si shtëpia e Allahut, më tregu vlerat e saj dhe më tregu se sa shumë i don Allahu xhelle xhelalu këtë vend. Gjithashtu edhe për adhurimin e agjërimin, ndryshe nga të gjitha adhurimet e tjera, tha illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bi, përveç agjërimit, sepse ai më përket mua dhe unë di se sa jam shpërblimin për të. Në hadith të vërtetë tek Imam Buhariu dhe Muslimi, nga Abu Huraira profeti hyn i dashur paqja e Zotit ton qoftë me të, thotë: "Çdo vepër e dëbirit Ademit shpërblehet një mirë me 10 fish, ose me 70 fish, deri në 700 fish, por se përveç agjërimit, thot Imam i Zot, përveç agjërimit, ai nuk hyn fare tek shifrat dhe nuk hyn tek llogaria. Imagjinoni sa i madh dhe sa bujar është Allahu xhelle xhelaluhu, sa që një shumë kishon deri në 700. Më tregoni ju në një biznes ose një tregti në sipërfaqen e tokës, që të hysh në biznes me 1 milion euro dhe dalësh me një herë me shikën e parë, gjithë ditës dhe sot që po flasim neve, është një moment që
Për hir të Allahut xhaleshanu vetëm e fitu kërcinë e Allahut. E mbas agjërimin e
shpërblimin e ti, se hapën e shpërblimin ka gjerimin e jetë vetëm i madhe Zot, vetëm Allahu Gjeleshanu. Unë po të sjën një shembu me ta tregu ty se kjo se ti të ishe njeriu me i pasur, e nuk ka gjerë Ramazan, atëherë nuk këtë bëtë të bëj pasuria. Kjo se i njeriu me i varfër, e a gjina qofte dhe një ditë, po te, se ne kemi obligim gjithë Ramazanin, e a gjerë për Allahu Gjeleshanu, atëherë e kjo nuk ka Don't
Thank you.
pranon të kisi dhe për shumë e madhe, e ku ka më mirë se sa i që vjen të kima agjerim, o Zotë ju në këtë lutëmi, na falë neve, falë prindit tanë, falë dhe gjithë besimtarët dhe besimtarët, e ndimoj dhe gjithë muslimanët, ku të që janë në këtë mujë të manë, lecoj atyre halët dhe vështirësit, o Allah, ti e a i cili ke pushtetit, ti e a i cili ke ndorë të shka, inë Allah, Zotë ju ndërojë, Zotë ju shpërblet.